ka ndohë në fakt 10 dit apo 12 dit pas takimit që i kishin Bruxelles, ku ishte Vučić prezent, me Borrell, Lajçak dhe Alvin Kurti. Kështu që është qesharake, gjithë spektakli është qesharake rreth Banskës, është talje me Kosovën, Kosova nuk duhet pranoj më të që të trajtohet mirë ka qesharake nga burokrat, inkompetent, mediokër. Po, Alvin Kurti sot del për balë Aleksandr Vučić. Po, por është më i fort pozicionit e ti, pikrisht shkaku i këtyre gjërave. Pikrisht shkaku i kësaj qasje Po si është më i fort, zoti Kraki, kur ju thoni që po tallet, bashkimi Europian tallet, si është më i fort Albin Kurti? Ashtë vetëm sot Albin Kurti, apo është më i fort, apo është me miqë? Si është sot Albin Kurti? Albin Kurti është më i fort, sepse të gjithat ato që i ka thënë, i ka parashikuar në takimet e mëhershme, sa i përket sjelljes së Serbisë, ambicieve, qëllimet e Serbisë, janë verifikuar në terren. I kanë dalë. Kanë dalë. Edhe ato që tha Përveriu kanë dalë, po çështja është pse nuk e shohin të huajt kështu, me sytë Albin Kurti. Ata nuk e thonë publikisht, ata nuk e thonë ashtu, nuk e thonë publikisht, por ata kanë pasur sentimente. Ata kanë pa, dhe prandaj edhe masa ndaj Kosovës tash hiqen, edhe nuk e diskuton me askush as dinar. Po do hiqen në mënyrë graduale, po prisin të gjithë që të hiqeshim, por u mor një vendim që do hiqen në mënyrë gradualisht, domethënë. Po, po s'bëhet fjalë.